Qeveria e Macedonisë së Veriut ka njoftuar sot se është anulluar takimi i procesit të Ballkanit hapur i para parë të mbaj më 15 dhe 16 mars në Ohër. Zëdhënësi i Qeverisë së Macedonisë së Veriut Muhamet Hoxhaj, i tha RTK-s se ky samit do të mbahet në muajin maj. Holsi sjell kronika viuse. Për shkak agresionit rus në Ukrainë është anulluar samiti i Ballkanit të hapur, që ishte paraqitur të mbahej më 15 dhe 16 mars në Ohrid. Zëdhën si qeverisë e Macedonisë së veriut, Muhammed Hoxha, i tharë të kë se samiti i liderve i planifikuar fidimisht për në mars, do të mbahet në muajnë maj. Si pas ti, kjo është miratuar nga në e tre liderve të vendeve pjesë marse për shkak të situatës së krizës në Ukrajin dhe për shkak të zgjedeve të cilat në fidim të muajt pril mbahen në njërë nga këto tre shtete. Kovacevski, Vucic dhe Rama pritej të mbajnë takimin e radhës të formatit Balkani i Hapur pasi kjesë e shkryu ministit Zoran Zaev, ndërku aleansa për shqiptarët kërkon nga Macedonia e Veriut të tërhitjet nga Balkani i Hapur pasi vlerëson se Rusia për mes Serbis mund të përdor këtë nismë për të realizuar qëllimet e veta në Balkan.